është ku atanit që bashkë të bisedojmë edhe me psikologën ashtu edhe si që prezentuam pak më parë me Edona, me Diell Zaferidzin, psikologe, ajo do të na tregojë më shumë sa i përket sindromës së ditës së hënë, që ndryshe njihet edhe si ankthi i së hënës. Diell, faleminderit shumë. Faleminderit për ftesën. Për sindromin e ditës së hënë, që mund t'ju them që referohet më shumë personave që ju kthehen rutinave të ditave përditshme, do të thonë agendave që ata i ndjekin çdo ditë. Mund të jetë ndonjëherë bajaçme, ndonjëherë e komplikuar, shumë stresuese, prandaj edhe quhet edhe sindromi i ditës së hënë. Por, edhe nuk është diçka që nuk mund të menaxhohet. Është diçka që nëse ndjekim, do të thonë, qëndrojmë me kolegë të dashur, që mund të na qëndrojnë afër, na japin pozitivitet gjatë ditës, atëherë besoj që kjo sindrom mund të menaxhohet. Po, kjo sindrom mund të menaxhohet. Në ditët tona të mira. Po, kjo sindrom mund të menaxhohet. A është kjo sëmundje klinike, Diellza? Jo, përndryshe, që mund t'ju them që si pas profesionistëve, nuk bën pjesë në manualin e statistikave të diagnostifikimit të çrregullimeve mendore. Përndryshe, si mund t'ja themi DSM-5-it, përshkak që aty listohen çrregullimet mendore edhe simptomat e tyre. Kuptoj, tani në mënyrë që të kuptoj më shumë sa i përket sindromës, kësaj lloje të sindromës, pse i përjetojnë njerëzit? Njerëzit i përjetojnë për shkak që është fillimi i javës, pastaj është edhe mbarimi i fundjavës, edhe aty fillon edhe stresi për shkak që është edhe vazhdimi që e cika më lartë, vazhdimi i rutinës së njëjtë, pastaj edhe stresi, faktorët të ndryshme, eksperiencat të ndryshme, apo stresor që mund të paraqiten gjatë eksperiencave personale në punë. Dhe realisht e tha dhe qëndresa në fillim të emisionit, është shumë e rëndësishme mënyra se si ne e kemi kaluar fundjavën. Nëse në fundjavë ne kemi ngarkuar veten edhe më shumë me problematikat të cilat lidhen me punën tonë, apo nëse kemi vendosur që të shkyqemi krejtësisht nga ajo çfarë ne bëjmë gjatë javës. Për shembull, e lexova në një nga studimet e fundit që është bërë, thoshte që bëje një shprehi të premtave të fshini fare nga telefoni juaj aplikacionin e emailit ose aplikacionet të tjera të cilat lidhen drejt për drejt me punën tuaj. Po, patjetër. Ose siç është ajo mundësia që ti lëm të flen ato grupet e punës të cilat ne punojmë dhe japim ide. Është kjo njëra prej mënyrave? Po, është njëra nga edhe kjo nga njëra mënyrat. Po, edhe njëra nga mënyrat është edhe marrja një hobi gjatë fundjavës, që mund për shembull ta liroj një person nga stresi. Si për shembull mund ta sugjeroja aerobikën. Aerobika është njëra nga hobit që liron tensionin, merr energji pozitive, liron energji negative, edhe që mund të jetë shumë profitabile për persona që dua ta fillojnë një javë të mbarë. Ashtu do të thoja. Ose bie shkatarin, për shkak të dikush ecit në natyrë, bëj shumë mirë. Po, patjetër, patjetër. Ose persona që kanë dëshirë të kenë teknikë të frymarrjes, marrja dhe lirimi i frymarrjes ndikon. Po, ndikon shumë. Pastaj edhe konsulenta me një profesionalist apo me një mjek. Se këtu edhe pse në Kosovë kemi pak do ta diskutojmë edhe këtë pjesë patjetër pak më vonë. Qëndres, ka ndodhë ty ndonjëherë që me thonë veç e hane më stjetë, që të të kënë rëzullin? Shumë shpesh. Qka bënë qëndresa në gjatë raste? Po nuk mundohem që ta evitoj pjesën e ditës së hënë, merë me diqka pozitive, ato punët tona të përditshme disi e bëjnë që të kaloj koha. Po ty të ka ndonë ndo njëherë? Ndo njëherë? Ja, po që fa. Ja, më në vi punë me të. Ndo njëherë të kishë qene martë. Po them në këtë mënyrë, sepse prej asaj që më ledzova Diellza, shumë e rëndësishme që pa marë parasysh nëse ne kemi problem. Ta zëmë, komplet javën e kaluar dhe vikendin, unë jo marë me grip, me simptomat gripit, me njerës të sëmur në familje, ma dje dhe me vetën time. Dhe po ti mendoja gjitha këto njësën, si që fillua me misionin, nuk e di si do të shkante kjo bisedë. Dhe ajo që realisht po lexoja nga studimet e fundit që janë bërë, është shumë e rëndësishme, me thonë gjuhën ma të thjesht, mund shme me marë vetën me të mirë. Mos me i po antë negative të gjërave me cilat ne jemi balafaqu javën e kaluar e që presim me u balafaqu edhe në këtë javë. Pra, me ja bu pak rafshu vetës. Po, si që është edhe një thënje shumë e thjesht,
të kaluarën lejnë të kaluarën, vazhdo me tashmen, me tashmen. Se kjo e pashtu edhe ndimon shumë edhe personat që dojnë me vazhdu ditjen me tutje. Përshkak që nëse ne vazhdojmë që ta mendojmë gjërat negativa apo në punë, ose sot do ta kemi një orarë shumë blokume, ose kom e punu ma shumë se 8 orë, atër aty fillon negativiteti, aty fillon ti mendosh gjërat më negative, edhe se s'do të përfundoj dita as njëherë, edhe si do mos kur e mendon që është dita hën, blokohesh fare. Ja, për shembull, kemi edhe këto memo, ose si me ju thonë, fotografi ndryshme të cilat lidhen me ditën e hën, e që të gjitha janë demotivuse, veç me shkrye hën, ose në anglisht Monday. Ke pa fund me miliona, miliona foto të kësaj natyre. E që realisht, disi si kur me qëllim, shfaqen të hënave. Po, pa tjetër. Me qëllim shfaqen, për arsye se të gjithë jemi të lodhur, të gjithë e kemi një vikend kënaqëm, të gjithë e kemi një pushim, që e kemi një agjend që ne vendosemi për vetën tonë, se na që dojna me bo, pastaj kur e mendojmi që pa tjetër kemi një agjend të përpik gjatë javës, që ne duat të ndjekemi, dhe aty fillon pak stresi, aty fillon tjetë stresor që mund të na ndikoj neve, dhe është java, fillimi i javës, po ashtu dhe më starojmë edhe me cek që e hënja shumë lërë nga premtja. Që 5 ditë pune, kur të mendojnë, është e madhe për ta. Gjilda me qenë se përmendot punën, ngarkesa që marim në punë, duhet të jetë graduale, jo sa vim të punojmë me kapacitet të plotë. Është në kështu në njëri nga studimet që ne pa me donën së bashku, kur mendojmë të realizojmë këtë bisedë. Është e drejtë kjo? Po. Se për arsye se cili që shko në punë, duhet i marrë gjërat gradualisht, duhet i marrë gjërat me një vrull të vogël, jo pa tjetër se si të hynë në punë, do t'a përfundoj këtë, do t'a përfundoj këtë, se cili e ka për shembull orën e vetë, se cili e ka kohën e vetë, dhe jo me pa tjetër duhet gjitha gjërat të përfundohen brenda një ore, që po t'i marrëm gjërat me gradualisht, dhe me qetësi, me emocione pozitive, mendoj që edhe dita hën kalon më bukur, se sa persona që e marrin më mend. Në botën e zhvilluar, janë njerëz të ata të cilët i japin rëndësinë e duhur kësaj simptome. Kur duhet që ndoshta është koha më e mirë që ne edhe të takojmë në këtë rast psikologun, një profesionist? Zakonisht, personat të cilët duhet të kontaktojnë me një profesionalist, janë kur gjendja shkon duke u rënduar çdo ditë pak më shumë, po, duke shkuar pak më shumë, kur e shojmë që ne nuk mund t'i menaxhojmë emocionet tona, dhe pasaj pa tjetër që atëherë ne duhet të takojmë një profesionalist, për ndryshe atër mund të fitojmë të një qërgullim tjetër më të rëndë që duhet ko për të trajtuar më shumë, si që është depresioni, si që është angthi. Pasaj, këtu fillojnë të lashe që këtu në Kosovë e kemi ma problem që të kontaktojmë një profesionist. Këtu po duhet dhe me dalje, zase nëse për shambull t'i këthu që po kërkoj këshila profesionistë prej njerëzve, prej psikologëve, qësh me t'i kalu të hanën, njerëz kanë me qesh me ty edhe kanë me thonë, kjo mirë, kjo të me kanë e luntur që i ka një vend pune. A nuk e dinë që qaj vendi pune, përve që i jepë shumë knatësi, në anën tjetër mundet me i dhanë edhe shumë energji negative, varsish nga puna që bëjmë. Pra, kri që kjo energji negative, më pas vjetë e ka jo që ju e tha që mund të shkaktoj depresion, ma tje një pun që tje e ke ndruar dhe e ke dashur, mund të shëndrohet në gjënë më nederice për ty. Po, pa tjetër. Edhe këtu pajtohem e ty, përshkak që personat këtu në Kosovë nuk e marrin shumë seriosisht kontaktin me një profesionist të duhur. Pra ndaj edhe ka shumë persona që e bëjnë një punë që nuk duan të bëjnë, e bëjnë një punë sepse duan që të mbajnë familjen dhe asgjë më shumë. Edhe këtu kam të gjuar edhe shumë njerë se unë e bëj këtë punë vetëm për këtë pagë, nuk e bëj sepse e dua. Dhe pastaj po, prandaj vinë edhe këtu stresorët të ndryshëm që e cika më lartë, depresioni, angthi, po mënyra më e mirë është që e kemi edhe një rrjetë social, kemi njerës që në mbështitin mënyrë emocionale, që mund të atë i kalojmë këtë fazë, mund të marim opinionet tjirëve, që mund të në thojnë, po shko të vizitosh për shambull një psikolog, ose një mjek, ose pavarësisht se si ku ndjehesh ti më mirë, që mund t'ju të ndihmoj. Po këto tema, këto stigma që i kemi ne në Kosovë, është shumë vështirë të kalojmë, po s'do më thonë që nuk do t'i kalojmë. Kjo bisedë është një nga mënyrave që për me dëshmu të kundër për asaj. Po, do të thotë që jemi në hapat të përmirësimit, jemi në hapat të zhvillimit që duke shkuar
më mirë, duke shkuar. Vetë fakti që po e diskutojmë në një nga emisionet kemi të Radio Televizionit 21, kjo do të thotë që vërtet mund të flasim pakës më shumë dhe të diskutojmë patjetër për të. Tani, ne e përmendëm që një prej metodave më të mira për me te kalua të hënën është me bisedu me miq, me kolegë të cilët na japin energji të mirë. Por në mesin e kolegëve, kolegeve, kemi gjithmonë edhe persona të cilët ka një lloj të themi prirje ose ndoshta nuk kanë prirje fare, por thjesht natyra, energjia që kemi nuk përshtatet. Është kjo energjia negative. Çfarë të bëjmë me këta individ? Jo patjetër që këta individ duhet patjetër më përshtat me ty, secili e ka mund të themi ai mund të jetë shumë i mirë për dikë tjetër, po jo mund të themi me personalitetin. Po, pavarësisht se këtyre eksperiencave të ndryshme që mund të kemi dy persona në punë, duhet të përqendrohemi në emocionet pozitive tek puna apo mund të gjejmë ndonjë koleg tjetër që mund të kemi përshtatshmëri më shumë në punë apo të gjejmë të përbashkëta më shumë, andaj se jo patjetër mund të gjejmë të gjithë personat në punë që mund të jemi të njëjtë. Madje edhe në familje kemi momente kur kemi që kemi personalitete të ndryshme dhe nuk mund të ndrojmë, nuk mund të bëjmë asgjë për këtë pjesë. Po, si që ceka, mund të gjejmë ndo një person, se pa tjetër që do t'jetë një person që t'jep pozitivitet, që t'jep... Edhe që kjo do të ndimbon të personat shumë që të fillonin ditën barë në punë. Okej. Okay. Është gjithmonë ai person që të sigzohemi kur vjen punë, sepse na përqen këtë lloj energjie. Këtë lloj energjie, patjetër. Dhe krejt fond, po ndërlidhemi me atë që e tham, kalim si kam bindja në këtë bisedë që janë këto momente të kësaj natyre të cilat më pas na sjellin edhe probleme më të mëdha shëndetësore në aspektin psikik kryesisht. Është shumë e rëndësishme që nëse e shohim që po na përsëritet shumë shpesh kjo e hëna, të marrim një nismë të diskutojmë me një profesionist të fushës së caktuar në mënyrë që të mos i lëmë gjërat të bëhen më të mëdha, sepse realisht ankthi, depresioni, probleme të tjera të kësaj natyre fillojnë kështu, heshtur azi, pa u bërë shumë e madhe derisa ne gjejmë veten të ngulfatur nga ato. Patjetër, se depresioni nuk vjen vetëm nga një moment, po pra, as ankthi, vjen nga momente që patjetër çdo ditë vazhdon më shumë. Një ditë të keqe, një ditë të hënën me pasivitet, me emocione negative. Pastaj një pas një siç e the edhe ti, vjen deri tek një çrregullim shumë i rëndë që pastaj pa tjetër është vështirë që ta të i kalojmë. Prandaj duhet i gjejmë kolegë të mirë, duhet të fillojmë dite me pozitivitet, i marim gjërat gradualisht, dhe pastaj mendoj që edhe kontakti me një profesionalist pa tjetër që dojnë dimante. Po edhe nëse nuk e kemi atë mundësi, pa tjetër që marja një hobi, gjithë shka që mund të ledojmë edhe në internet, po, shënime shpresuse që i kemi, ose gjërat të tila mund të ndikojnë në pozitivitetin, mund të themi. E qëndrej se kam një pyetje që jam shumë e sigur që edhe shikus dojnë me di, pse është e ajntja e bekume? Për mua, dita hën është dita ajnte. Nuk e di. Qëndrej sa gjira për ditve të preferuara, kur puna është në mëzëmbari, është e ajntja për atë arsye. A që mirë më shkojnë. E ndërsa unë e kam të hënën. Ndo shta që është afer fundjavës, ajtja, mund të jetë kja. E ja, mu e premtja më duke që nuk e të fare. Po se është afer dhe me zispet përfundohen, është. Djelda, kërësi shumë e madhe që të fatëm. Ishte kënaqësi shumë e madhe gjithashtu.